Nuk është problem. Edhe, po jeni person që të në kohë në grënë gatë meje, unë është më thirë, se të këse ishe me mu, hajde këse me mu, hajde kështë të kretë, dhe më thonë i munu edhe më afru, mos më blanë vetë, që kemë ka pëllqy, që ta e du në për një femës. I një person që i ki zemër shumë mirë, edhe nuk dëmë në guzë, po ne e bëj pak me qëllim që me qëti pak në adrenalinë. Që merë që është dush, me merë që është dush, po dhije që kom po shumë respekt për ty edhe kom po në ndjetë bje për ty. Që kaqë, se më ke bo mundi mirë, ke bo gjitha gjonat mi largu, gjitha gjonat ke që jenë anej, se së do asë mi kujtu, më ke bo mundi mi largu. Krejtë, si për telefon, si për familja, si për kajse, që, pe, që 4-5 dit jë, 6-a dit është. Këtë janë mërzit për dikon, po më përmënuna me mojtë, si për kur bëqo ty, pe e ku mërzit. Se po mundu nga mu mirë me ty, mi knaq me ty edhe mi lagë më tjera. Ashtë ta kam gëvbu që kom thonë, kom bëllqim, po ashtë të e kom dje. Shë që të kërkoj funi nëse të kom dzanë u dhe se nëjë sërë. Se ta kom pëngu atë rukëtimin tërë. Këqira, ti nuk më pëngu rukëtimin tëmë. Edhe unë e besi... Ama me kojtë s'ka nevojë. Jo, nuk jam të kojtë. E, okej. Nuk jam të kojtë. Unë jam shumë mirë që ti jam, po Nina, mirë që ti e një një mirë me mu, se une mënuna më konë gjithë për të tonë. Po, qitash për qitash, une nuk, për mu nuk është që është për ty e. Për të, qësh? Për mu nuk është që është për ty, une ti ta kam thonë, ata kam e vazhdu me ta thonë, je shumë i rëndësishëm se je shumë i mirë këtu mrena dhe jep një energji shumë të mirë. Po, nuk është, une, na dy jena shokë shumë, shumë, shumë të mirë. Po, është të vërtet. Që kja është? Të kutoj shumë mirë. Edhe, une e vetë se nuk du, po Nina ketë, se ka njëherë kur ndodhin që të gjonat tani, diqysh janë raportet pak ma ndryshe. Amo, adin në para se me hi që tu jam tuk pikresht për që të fa. Se une mununa, shumë mi jop njerëzve diçka të mirë kërë me një. E nështë ta ka njëherë, nështë ta ka njëherë e të prajë, nështë ta nuk duhet me bërë, nështë ta du të mësë... Jo, po je vetë vetë. Se tani une, kur jam që si situata njëna, nuk njëna mirë se... Nuk është për mu, une ti e shumë shuk i mirë për mu. Këptaj. Edhe ti për jam të uknoqë, si me ty, si me të tonë. Vazhdo, kime në sa... Po që kjo është? Që kjo është esenca? Që kjo është esenca? Ka e fanë ndërtë. Shumë fanë ndërtë. Unë e thasha do të ime që kam, që ka që. Zdo me vazhdo, e dinë, se dhe vështë lodhe të të folë. Po ata, i një person, që ma ke largu mërzi, se një vëhim me një mërzi shumë të ove. Rana jam shumë i sasë. Ato s'du me shprej këtë, se se morë me lu viktimën. Se morë me lu viktimën, se viktima ku që zbohat. Se s'du me mërzit kërkën, o këta s'du me mërzit mas për e vetën, mas i gjopë. Po je një person që më këllon shumë djeni atë vjera. Një person që gjitha gjonën të mërzit që mi ke largu, që mës t'i kustoj. Edhe mës menej që mës egzistoj fare. Këtan, kër e kam të regu, Për shemë për nëna që më ka ndru jetu se mërbomen e ke po se sa thjesht e kam të regu. Nuk është që më ka ndo ljoti, jo që zdu. Pa e kam di ashtu me ty që dhe me thëmë po të regoj si një rëfim edhe paq. Në asë njën s'kam po bisi që shkam po me ty. Se jam di që ashtu shlija edhe jemi një person si gjithë mosin shëshëri në jashtë mi si qëtërin të. Na jemi 24-7. Me 20 banor jemi një kime që pak ma mirë. Sa shtu e ndjerë. Qënë ka pëllqyë se më ke ngusë, të kom ngusë që i nga provu kuë, krejtë. Nuk është ka bimë që i jekë pështi të njerëzit. Kaqë. U më stani në fone, e lojmë kështu, i e të vazhdanë. Si dush më rëti vendive. Po nuk kam që ka më morë vendimin, se une ta thash, une ke jena edhe këna më kanë të shumë shumë të mirë. Po.
edhe te për, edhe unë për ty kam fjalë shumë shumë të mira dhe jam shumë e lumtur që ti ke folur për mu ato gjona që me që të lëndojnë. Jam e lumtur që ti e ke ndihmë mua mi thonë. Po. Po. Mos... E pse s'kam drejt me të pëlqyën e ty? Që ta s'pe kuptoj? Po ju që nuk i drejt me pëlqyti mu, nuk është aja që ti nuk i drejt me pëlqy mu, qëfar diskutimi është jo? Po jo, po, ti qysh... Edhe në të kumëtej që ashtu, se ju që... Ju që ti nuk i drejt, nuk... Unë në që shpi... Nuk kam pëlqen për dikan. Nëse e kam... Po ti cik i këta emna që ti pithu... Bokseri... Po lehe. Unë e tham, po nuk është. Oh. Po nuk është. Të kumëtej. Nuk është. Ashtu? Nëse është, nuk e kam probleme, tham. Po mos ti mos... Unë po të provo përën për të buci. Ok, nëse ndihesh, nëse ndihesh keq që po t'i përmenis, dhe t'i përmeni mo. Apo ndihesh keq kur po t'i përmeni? Po nuk po nina keq, po di qysh, unë nuk po kuptaj, nuk... S'po di qysh me ta thonë. Nuk është unë, nuk është që, nuk është... Për mund që të moment, jam e fokusune të gjonat që të mrena, që jam të nejtë me tonë, që jam t'i go me tonë.